Ti shë guida e saj, apo jo? Një farë mënyre, pjesë e guides. Është shumë e dashër për popullin, ajo në dimon nga tajlandezi shikohet si bretëresha vërtet, sepse është në fakt Tajlanda ka mbret, është një vladhe, janë dikute 8 motra në që ose mos ga bëj, dhe kjo është motra më e madhe që dimon shumë për popullin, për të arsio dhe duhet shumë, dhe ishte një, do përthu në shumë princeshe që ata duhet që tjetë mbretëresh në i farë mënyre. Po, sire në kontakt? Po, hë? Nga shumë lidhje, ambasadori tajlandez i Italisë kishte që më përpara në Shqipëri që i kisha bërë një guidën dhe donte një person që edhe e njifte, sepse ka dhe atë pasigurinë në vetvete që mos bësh një veprim. Edhe të referoj ty. Po, do më thonë, i kishte ca regullë që nuk duhet të shikoje në sy. A, princeshën e Tajlandës. Po, po, kur të t'i flisje, po mos t'a shikoje në sy. Tjetër, qëfar kishtë në një që të kse natyre që shpakit të ditëshme? E zbatove? Po, jo, kur rrim pa i parot në sy. Mirë, qiko, të ndalim një ditë tjetër në fakt të gjithë këto biseta në lidhje me... Interesantë në fakt, se rizvulloj të një fund. Po, po, jo, duhet në kishtë të thënë këto gjera më për parë, të një, u ndalim 30 minuta vetëm të kë luaku.